Nga Nexhmije Hoxha. Me të drejtën që njeh ligjit, unë kërkova dhe mbajta fjalën e fundit, drejtuar gjykatës, ku deklarova. Zoti prokuror në pretencën e tij parashtroi të njëjtat akuza dhe konkluzione si në akt akuzë, sikur këtu, para kësaj gjykate, pothuajse gjatë 20 ditëve, nuk ju bë një analizë e vërtet akuzave, me shpjegime, përgjigje dhe ndërhyrje nga ana jonë. Të gjithë dëshmitarët, me përjashtim të njërit që më kundërvu për arsye personale, të thirrur nga prokurori dhe asnjë nga mbrojtja, provuan plotësisht deklarimet e mia. Nga ana ime, u përmbahem shpjegimeve që kam dhënë në hetuesi dhe që kam paraqitur këtu para gjykatës, prandaj e quaj të kotë ti përsëris. Por më falni të nënvizoj edhe njëherë faktin evident që arrestimi im dhe ky proces penal janë bërë me qëllime politike. Këtë fakt Zoti Prokuror e ka vënë në evidencë që nga fillimi i pretencës së tij, kur ka përshkruar të kaluarën me fraza shumë të ashpra patetike, duke bërë edhe paralelizma letrare me ferin e Dantes. Ato që ai ka thënë në fillim të pretencës nuk kanë të bëjnë fare me një proces ekonomik dhe financiar, siç pretendohet. Është e qartë si drita e diellit se qëllimi i vërtet i këtij procesi gjyqësor është diskreditimi politik i familjes së Enver Hoxhës para opinionit publik. Mundesha lehtë të përgjigjesha këtyre akuzave që më janë bërë, por nuk dua ta përdor këtë tribun për të shprehur opinionet, pikpamjet e mia politike lidhur me të kaluarën dhe me transformimet që po bëhen në vendin tonë. Çfarë ka bërë pushteti ynë popullor pas fitores mbi nazifashistët, kjo do të analizohet nga historia, që është gjykatësi më i drejtë në botë, për çdo vend dhe për çdo person. Edhe nëse ndokush në vendin tonë po përpiqet ta përmbys historinë, një gjë do të shkruhet me shkronja të arta dhe kjo është, në 45 vjet që Enver Hoxha drejtoi Shqipërinë, ajo jo vetëm që u bë një vend i civilizuar. Por ç'është më e rëndësishmja, ishte e lirë, e pavarur, nuk ju nënshtrua askujt dhe nuk lejoj të jetë dominuar nga asnjë shtet, i madh apo i vogël qoftë. Për të gjithë sot është e qartë se kush është përgjegjës për këtë varfëri të papar të masave të gjera të popullit dhe se kush e shkatëroi Shqipërinë deri në këtë pikë që nuk ka qenë as në fund të luftës së dytë botërore. Ata që i projektuan këto shkatërime me thirrjet të arrijnë nivelin zero dhe që sot kanë hequr maskat, sepse shumë nga ata janë trashëgimtarët e pronarëve të mëdhenjtë të atyre kohërave ose të kolaboracionistëve të nazifashistëve. Me mentalitetin feudal, më kot kërkojnë arjen e tyre nga familja Hoxha. Këta dhe kush të doj le të vene ta kërkojnë këtë art tek riparimi i urave të shkatëruara nga lufta, në hekurudhat e para, në rrugët që i kanë lidhur qytetet deri në malësit më të largëta, në moçalet që janë bonifikuar eti. Sot le të vene ta kërkojnë në gërmadhat e shkollave, kopshteve e qerdheve të fëmijëve, të poliklinikave dhe ambulancave, të furave të bukës të fshatrave që i kanë shkatëruar, në plantacionet e pyjeve që i kanë djegur. Kështu, jo vetëm shkelen me këmbë djersën e popullit dhe të rinisë, por kanë shkatëruar dhe kapitalin e tyre, që pushteti popullor pas lirimit e përdori për të rindërtuar Shqipërinë e re. Për sa u përket ndryshimeve dhe përmbysjeve që kanë ndodhur në botën komuniste për arsye objektive dhe subjektive, Shqipëria jonë e vogël nuk mund të qëndronte të jashtë këtij cikloni antikomunist. Në këto rrethana të brendshme dhe të jashtme, unë personalisht, si komuniste dhe antare e Komitetit Qendror të Përpësërinë në Fuqi dhe, për më tepër, si kryetare e Frontit Demokratik të Shqipërisë, kam mbështetur proceset demokratike, me shpresë dhe bindje se Shqipëria jonë do të ecë drejt progresit bashkëkohor, gjithmonë e lirë, që populli të rojë më mirë. Kam mbështetur edhe pluralizmin e të menduarit dhe atë partiak, si hapa demokratik, gjithnjë me shpresën që populli shqiptar do të jetë gjithmonë i bashkuar mbi baza solide dhe më të vetëdijshme. Kam mbështetur pjesëmarrjen tonë në komunitetin evropian me bindjen që përveç interesave jetike të shtetit tonë demokratik, në kuadrin e këtij komuniteti, kombi ynë i ndar padrejtësisht nga fuqitë më dha. Do të realizon të ndërën e ti shekullore të bashkimit dhe të marë në këtë komunitet vendin, që meriton si kom me histori dhe kultur të lashtë. Për aspektin ekonomik të pretencës dua të nënvizoj, heqja e akuzës për shpërdorim të detyres është në favorin tim. Po kështu janë edhe ulljet që janë bërë në 3-4 akt akuzat që më janë dhënë gjatë një viti burë.
por nga ana tjetër, këto luatje të masës së dënimit vënë në diskutim saktësinë e shifrave dhe vetë masën e dënimit, gati ekstrem, që propozoi prokurori. Ky propozim nuk merr parasysh as moshën time, as gjendjen shëndetësore të një gruaje, që 50 vjet të jetës së saj u akushtoi popullit dhe atdheut në luftë dhe në punë. Dua të vë në dukje se në masën e dënimit nuk janë patur parasysh as konventat ndërkombëtare, ku, tashmë, Shqipëria merr pjesë ose i ka firmosur, për të mos folur për ndërhyrjet e shumë personaliteteve, të organizatave evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njeriut etik, kopjet e të cilave më janë drejtuar edhe mua. Për aspektin ligjor të shpenzimeve foli avokati im, Dhimitër Beshiri, me të cilin jam plotësisht dakord. Shpresoj që trupi gjykues do t'i marrë në konsideratë. Nuk pranoj kategorikisht fjalën poshtëruese që përdori prokurori, duke i quajtur këto shpenzime mvjedhje ose përvetësim me dashje. Unë dhash shpjegime pse janë bërë këto shpenzime, që janë reale, por nga ato, asnjë lek nuk ka hyrë në xhepin tim, nuk janë shpenzuar për interesa personale të mijat apo të familjes sime. Ndërkohë, aty ka edhe shumë shifra që nuk janë të sakta, janë të manipuluara dhe për të cilat nuk kam asnjë përgjegjësi ligjore. Si në akt akuzë, edhe në pretendë theksohet mjaft fakti që unë jam mësuar të jetoj në luks. Nuk ja vlen të ndalem në këtë akuzë absurde. Kam vënë re se në pretendë për herë të parë është përdorur një ide e re që unë para vitit 1985 pas kam qenë pasive, ndërsa pas vitit 1985 qenë kam bërë aktive, duke shtuar kërkesat për një jetë luksoze. Pse bëhet ky dallim dhe interpretim i ri, unë akoma nuk e kam kuptuar se çfarë synohet, kur nga persona të ndryshëm thuen gjëra të fantazuara për rolin tim pranë Enver Hoxhës. Është shumë e vështirë të flasësh për veten tënde, por e drejta e mbrojtjes sime para dënimit absurd që propozon prokurori, 14 vjet, që në moshën time 73 vjeçare do të thotë dënim me vdekje, sepse është shumë e vështirë të rezistosh në burg deri në moshën 88 vjeçare, më detyron të nënvizoj që unë nuk jetoj dhe nuk jam mësuar të jetoj në luks, sepse, sa për informimin tuaj, unë jam lindur në manastir Maqedoni. Dhe serbët më kanë djegur shtëpi e Katandi dhe pas shumë peripecive, po si ata që vuajnë akoma sot shqiptarët e Kosovës dhe të trojeve të tjera shqiptare në ish Jugoslavi, më 1927 kam ardhur me gjithë familjen në Tiranë, për të fituar bukën e gojës dhe për të ndjekur shkollën në gjuhën shqipe. Në moshën 20 vjeçare isha e vetmja delegate e grave të Shqipërisë në konferencën historike të Pezës, 16 shtator 1942, bashkë me figura të opinioneve të ndryshme, si Abaz Kupi, Ndoc Çoba, Myslim Peza Eti, për të krijuar frontin antifashist nacional flirimtar, për lirinë e Shqipërisë nga pushtuesit fashistë. Me që merja pjesë në të gjitha demonstratat e rinis, atëherë më kanë dënuar me mbi 14 vjetë burg, por kolaboracionistët dhe nazifashistët nuk mundën të më kapnin, sepse hyra në ilegalitet, këtu, në Tiranë, në mes të terrorit më të egër dhe, më vonë, dola partizane. Atëherë ata nuk mundën të më vënë prangat, por fati e solli që sot, pas 50 vjetësh, trashëgimtarët e kolaboracionistëve, që po hipin shkallët e pushtetit me revanshizëm, që hakmeren, më futën në burg, më vënë prangat dhe tani. Në përmjet shtypit dhe mjetëve të informacionit të brendshëm dhe padronve të tyre të jashtëm, dhe në përmjet rrugve të tjera të erëta, kanë vendosur që vitet e jetës që më kanë mbetur, t'i kaloj në burg. Por në këto kohë të vështira që kalon Shqipëria, kur akoma jemi largë nga demokracia e vërtet dhe nga funksionet me të drejta të plota të një shteti juridik, kur mohohet gjaku i 28.000 dëshmorëve të luftës, shumica e të cilve ishin vetëm 20-25 vjeç, dhe kur mohohet 29 nëntori, dita e çlirimit të Shqipërisë, arrestimi im, gjykimi dhe dënimi im nuk mund të ma ulin kokën, sepse nuk kam bërë asnjë faj. Por kam punuar dhe luftuar për 50 vjet për emancipimin e grave dhe të shoqërisë shqiptare. Çfarëdo dënimi që do të më jepet, do ta pres me qetësi dhe me durim. E rëndësishme është që populli shqiptar është bërë më i vetëdijshëm për forcën e të drejtave demokratike që janë në duart e tij. Nga ai varen mirëqenia e tij dhe ardhmja e Shqipërisë si shtet dhe mbi të gjitha si kom shqiptar.
përfundoj këtu para trupit gjykues se jam plotësisht e ndërgjeshme që nuk kam bërë asnjë akt penal të përvetësimit të pasurisë shtetërore, prandaj jam e pafajshme përpara ligjit. Më 27 janar 1993, gjykata e shkallës së parë më dha dënimin me 9 vjet. Kur çështja kaloi në gjykatën e apelit, unë nuk u paraqita, në vendin tim shkoi avokati. Kjo gjykatë më dënoi me 11 vjet burg, nga një gjykatëse grua që ishte bërë edhe mike e familjes son. Shënime për Ilirin. Megjithse në gjendje të rëndë shpirtërore, gjej forcë dhe po hedh në letër disa kujtime lidhur me burgosjen time dhe me ato ngjarje që ranë veçanërisht mbi kokën e Ilirit. Me t'u njoftuar familja nga Sajmiri Gjuglini për arrestimin tim, merret me mend goditja e rëndë dhe e dhimbshme që morën, menjëherë pranvera me teutën futën në një valixhe të vogël disa ndërresa, ndonjë fanell, triko, çorape leshi. Ishte dhjetor dhe të dy djemë, Iliri me Sokolin, me vrap, u gjendën para derës së burgut 313. Sigurisht, nuk i lanë të hyjnë. Ndërko, mua më quan në dhomën e kontrolit, ku ma shkundën çantën e dorës krejt. Nuk donin të më linin të mbaja as krerin e flokëve. Prej aty, më futën në një qeli të ngushtë, sa gjatësia e një dysheku, më sakt, them, të një qilteje të hollë, shtruar për dhe. Pas pak, hyri në qeli një funksionari lartë, i veshur ushtarak, aq i bëshëm, sa mezi e nxuri dera dhe aq i gjatë, sa koka gati i prekte tavanin e qelisë. Siç mora vesh më vonë, ishte drejtori i përgjithshëm i burgjeve. Ai kishte ardhur të më binte të dorëzoja orën e Enverit, që e mbaja në dorë prej vitesh, si atëherë kur i matja rrahjet e pulsit, edhe më vonë, pasi zemra e tij pushoi së rrahuri. Në dhomën e kontrollit insistuan fort për orën e dorës, por dhunë nuk përdoren. Kur erdhi drejtori i burgjeve, ky, me një fytyrë indiferente, mu drejtua, zonjë, orën e dorës duhet ta dorëzoni, është rregull që duhet ta zbatoni. Pas një debati të shkurtër refuzimi nga ana ime, e pash që ishte e kotë të insistoja, nda i thash e vendosur, e dorëzoj me kusht që ora t'i jepet me njëherë djalit tim, Ilirit, dhe të marrë prej ti një konfirmim me shkrim. Drejtori më premtoi që kështu do të veproj. Me një dhimbje të fort në zemër, zbërtheva nga dora orën e dashur, ja dhash drejtorit, i cili ja kaloi policit shoqërues që kishte mbetur jashtë derës së hapur, pasi qelia nuk nxinte as tre veta. Pas disa minutash, polici u kthye me copën e letrës, ku Iliri më shkruante, mami, e mora orën e babit. Të përqafoj fort. Ilir. Polici zgjati përsëri dorën dhe lëshoi në qeli një valixhe të vogël që ja kishte dorëzuar Iliri. "Çka aty?" pyeti drejtori. "Ndërresa," i thash. "Hape," foli ai, gjithnjë serioz. Për brenda me e zjente zemërimi për këto që po më ndodhnin kaq papritur. Më shpërtheu inati, por unë, disi e përmbajtur, në heshtje dhe shumë serioze, hapa valigjen dhe, duke i marrë robat një nga një, ja shpalosja para fytyrës e ti, deri edhe të brendshmet ja tregova mu para fytyrës ati buri malësie. As vetë nuk e di si e bëra. Ai e kuptoj që po shfryja inatin tim dhe me njëherë iku, pa thënë as një fjalë. Pas shpinës së ti, kërciti dera e hekur të qelisë. Mbeta vetëm. U ula në qiltën e hollë bed dhe, mbështetur të muri i lagësht, mendoja dhe përfytyroja se si ndiheshin atje, në shtëpi, fëmijët e mi, të mëdhenjë dhe të vegjëlit, si dhe sanoja e shkretë. Mendoja dhe reflektoja se ajo që po ndodhte me mua ishte pjesë e pandare asaj që po i ndodhte gjithë Shqipërisë dhe të ardhmes së saj. Në ato kushte të paimagjinueshme, duke u dridhur nga të ftohtit e dhjetorit, nuk munda të fledhe dhe gjithë natën bisedova me Enverin. I tregova se ç'po ndodhte dhe sa e vetme kisha mbetur. Por ju përbetova. Do të qëndroj fort. Do të duroj çdo përsekutim nga forcat e errëta të ashtu quajtur demokrat, me Sali Berishën në krye, i cili, personalisht, kërkoj me çdo kusht arrestimin tim. Do të mbroj me gjithë shpirt fitore të luftës nacional flirimtare dhe të socializmit që ndërtuam. Do të mbroj me gjithë forcën e zemrës sime, përjetësisht të dashuruar me ty, i shtrenjti Enver, gjithë veprën tënde historike që ua kushtove tërë jetën tënde Shqipërisë dhe të ardhmes së të gjithë shqiptarëve. Enver, do të rezistoj.
do të nderoj emrin tënë si shoqja besnike e jetës. Këto duken si shprehje patetike, por, kur je vetëm për vetëm dhe para të panjohurash të frikshme, kërcënuese, thuen edhe gjëra që nuk shkruhen. Në ato momente të padurueshme, I thosha vetes, jo, jo. Nuk do të turpëroj emrin që më ka lënë Enveri. Nuk po kaloja tortura fizike, por tortura që të plagosin rënd në dinitetin dhe në personalitetin tënë, kur ishe e detyruar të vijeshe në radh me gratë që kishin kryer krime dhe vrasje, kur ishe e detyruar të kaloje para qelive të kriminelve recidivis në burgun e sigurisë së lartë, të jeshe vetmja grua mes tyre, të përdorësh të vetmen banjë që e përdornin edhe ata. Dhe të jesh e detyruar ta lash me fshesë dhe t'i hysh me çizme, kur shpërthenin ujëra dhe zeza nga ecët e bllokuara. Të mos flas për dhjetëra privacione në shërbime të përditshme, si ngroja e ambientit, uji I ngrohtë, banjin të paktën një herë në javë, ajrosje të përditshme, ambiente të përshtatshme e shumë të tjera si këto që më mungonin. Sa herë kur revolta ime arrinte kulmin e vlimit, pata vendosur të bëja grevë urie. Por aty vendosja, aty hiqja dorë. Për dy arsye. E para, kisha frikë, jo nga vdekja, as pak, por sepse do të dobësohesha aq shumë, sa mund të mos zotëroja veten dhe vullnetin tim dhe nuk doja që bishat të gëzoheshin me gjendjen time dhe ta shfrytëzonin atë, duke e bërë objekt të fushatës së tyre diskredituese. A nuk menduan zotërin demokratëse, duke e dhënë drejt për drejt në media gjithë procesin tim gjyqësor dhe, para akuzave të tyre dërmuese, publiku do të shite një grua të lëshuar dhe qaramane? Por pan krejt të kundërtën. Arsye e dytë që hoqa dorë nga greva e uris ishin shqetësimet dhe dhimbja e madhe që do të shkaktoja fëmijëve të mi. Përveç dashurisë reciproke të pakufishme, unë për ta isha ende pika e referimin. Familja jon, ato ditë, por edhe muaj e vite më vonë, ishte pa asnjë mbështetje. Pati dhe shok, shoqe, miq të mi që nuk u bën të gjallë, që u fshehen si mind, nga frika prej maçokëve të zinj që kishin hipur në pushtet. Nuk po flas këtu për procedurat e punës së burgut, sepse për to do të ndalem gjetë, po shënoj vetëm disa momente të vështira që I përjetova në burg personalisht dhe në kontakte me familjarët, veçanërisht ato me Ilirin. Për të cilin po I shkruaj këto kujtime nga qelia.